Vlora, një Venecia e Ballkanit në ditët e sotme, kush mban përgjegjësi për përmbytjet katastrofike? Pas një sezoni veror të mbushur me turistë dhe plot gjallëri, Vlora, një prej qyteteve bregdetare më të njohura të Shqipërisë, përjetoi një kthesë dramatike me ardhjen e stinës së shirave. Pavarësisht deklaratave optimiste të kryetarit të bashkisë, Ermal Dredha, që e cilsoi sezonin turistik si të suksesshëm, qyteti u përball me një sfidë shumë më të madhe, përmbytjet masive që nxorren në pah mangësitë e thella të infrastrukturës. Me rënjen e reshjeve të para në muajin tetor, Vlora u përmbyt në çdo cep të saj, duke i kthyer rrugët kryesore dhe lagjet në Venecia të Ballkanit, një përshkrim ironik i situatës që më shumë flet për mjerimin sesa për bukurinë. Ujrat përmbytën lagjet të tëra, duke bllokuar kalimin në rrugë dhe duke depërtuar nëpër shtëpi e biznese, ndërsa kanalizimet e dobta nuk arritën të përballojnë ngarkesën. Shtëpitë e mira familjeve u vunë nën ujë, ndërsa shumë biznese përjetuan dëme të mëdha në inventar dhe infrastrukturë. Dëmet materiale llogariten në disa milion euro, duke i dhënë një goditje të rëndë ekonomisë lokale. Ajo që shtoi edhe më shumë zemërimin dhe frustrimin e qytetarëve ishte heshtja e thellë e institucioneve përgjegjëse. Bashkia e Vlorës, institucioni që pritej të reagonte i pari dhe të udhëhiqte përpjekjet për ndihmë dhe zgjidhje, zgjodhi të heshtë. Ndërsa familjet humbnin gjithçka dhe bizneset përballeshin me falimentim të mundshëm, zyrtarët lokal nuk ofruan asnjë plan emergjent, as ndonjë deklaratë konkrete mbi masat që do të ndërmerren për të përmirësuar situatën. Një skenar i tillë, që përsëritet çdo vit në stinën e shirave, ka bërë që qytetarët të ndihen të braktisur nga institucionet dhe të dëshpëruar për mungesën e investimeve bazike që do të mund të kishin parandaluar një katastrofë të tillë. Një qytet pa kanalizime dhe pa plan shpëtimi. Ndërsa rreshjet e shpeshta në jug të Shqipërisë janë një dukuri klimaterike e mirë njohur, gjendja aktuale e Vlorës është pasqyrë e një dështimi të vazhdueshëm për të adresuar nevojat kritike të infrastrukturës. Prej dekadash, qyteti është përballur me përmbytje të herpashershme, por administratat e njëpasnjëshme kanë dështuar të ndërmarrin hapa konkrete për të investuar në rrjetin e kanalizimeve dhe për të përmirësuar menaxhimin urban. Mungesa e një sistemi të mirë fillt dhe të integruar të kanalizimeve për ujrat e shiut ka lënë qytetin të ekspozuar ndaj përmbytjeve edhe për shkak të kushteve relativisht të zakonshme atmosferike. Planifikimi urban, një aspekt kyç për zhvillimin afatgjatë të qytetit, ka qenë gjithashtu i mangët. Ndërtimet e pakontrolluara, që shpesh nuk kanë marrë parasysh parametrat tekniko-inxhinierik, kanë përkeqësuar gjendjen e infrastrukturës dhe kanë krijuar bllokime të kanalizimeve, duke e bërë të pamundur largimin e ujrave gjatë rreshjeve intensive. Kjo situatë ka shndërruar Vlorën në një qytet ku përmbytjet janë një fenomen i përsëritur, me pasoja të pariparueshme për jetën ekonomike dhe sociale. Për më tepër, mungesa e një plani emergjent për menaxhimin e përmbytjeve tregon qartë paftësinë e administratës lokale për të përballuar sfida të tilla. Ndërsa vendet e zhvilluara dhe qytetet që përballen me probleme të ngjashme kanë ngritur struktura për parandalimin dhe menaxhimin e fatkeqësive natyrore, Vlora vazhdon të mbetet pa një strategji afatgjatë që do të mund të minimizonte dëmet dhe rrezikun për qytetarët. Si rezultat, qytetarët e Vlorës ndihen të braktisur. Në mungesë të investimeve për mirëmbajtjen dhe përmirësimin e infrastrukturës, ata janë të detyruar të përballen vetëm me pasojat e përmbytjeve. Bizneset, të cilat përbëjnë një shtyllë të rëndësishme të ekonomisë lokale, janë shkatëruar nga dëmet e ujit, duke humbur jo vetëm mallrat, por shpeshherë edhe kapitalin e tyre. Familjet, të cilat kanë investuar në shtëpitë dhe pronat e tyre, janë dëmtuar rënd dhe kanë humbur kursimet e një jete. Mungesa e ndërhyrjeve qeveritare apo e një plani mbështetës për të lehtësuar pasojat e përmbytjeve ka lënë një boshllëk të thellë në menaxhimin e krizës. Heshtja e institucioneve, si në nivel lokal ashtu edhe qendror, është një plagë e hapur për qytetarët e Vlorës. Ndërsa ata përballen me pasojat financiare dhe sociale të përmbytjeve, administrata zgjedh të mos reagojë. Kjo heshtje institucionale nuk është thjesht një veprim i munguar, është një dështim që rëndon mbi qytetarët që humbasin gjithçka nga dita në ditë, pa asnjë mbështetje apo shpresë për përmirësim në të ardhmen e afërt. Kryetarët e bashkisë në radarin e përgjegjësisë. Ndër vite, njësër kryetarësh kanë drejtuar qytetin e Vlorës, secili duke premtuar përmirësime dhe zhvillim, por pa marrë hapa konkrete për zgjidhjen e problemeve infrastrukturore të thella që e kanë shoqëruar qytetin. Filluar me Metin Kullollin 1992-1996, i cili drejtoi në një periudhë të vështirë të tranzicionit të hershëm pas rënies së regjimit komunist.
Sfidat për një menaxhim efikas ishin të mëdha, por mungesa e burimeve nuk mund të përdoret si një justifikim i plot për mos adresimin e problemeve bazë. Në këtë periudhë, ndërtimi i kanalizimeve të shiut dhe përmirësimi i infrastrukturës urbane nuk ishin prioritetet e duhura, dhe qyteti mbeti i ekspozuar ndaj përmbytjeve që do të bëheshin të shpeshta. Më pas, Fatos Goga, 1996-2000, mori frenat e bashkisë në një periudhë ku Shqipëria po fillonte të merrte mbështetje ndërkombëtare për zhvillim ekonomik dhe infrastrukturor. Megjithatë, përpjekjet për të siguruar fonde dhe për të realizuar projekte të qëndrueshme në Vlorë mbeten në letër. Qyteti vazhdoi të vuajë nga kanalizime të papërshtatshme dhe nga një planifikim urban që nuk adresonte nevojat afatgjata të qytetarëve, duke e lënë të prekshëm për përmbytje. Shpëtim Gjika, 2000-2015, një nga kryetarët më jetëgjatë në historinë e Vlorës, premtuesi ndryshimeve transformuese, qëndroi në krye për 15 vjet dhe ndonë se pati disa investime në projekte të dukshme të zhvillimit, infrastrukturat kyçe, si kanalizimet dhe menaxhimi i ujrave, u lanë pas dore. Ndërtimet e pakontrolluara dhe zhvillimi pa një plan urbanistik të mirë organizuar përforcuan problemet ekzistuese të qytetit. Premtimet për modernizimin e qytetit u përkthyen më së shumti në fasada të bukura, por jo në zgjidhje rënjësore për sfidat e infrastrukturës. Pasardhësi i tij, Dritan Leli, 2015-2023, ndonëse pati më pak kohë në detyrë, vijoi të njëjtën linjë të paftësisë për të adresuar sfidat kritike. Pavarësisht premtimeve për përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe për zhvillimin e qëndrueshëm, ai dështoi të marrë hapa konkrete për modernizimin e sistemit të kanalizimeve dhe për menaxhimin e emergjencave natyrore. Vlora vazhdoi të përballet me përmbytje të rënda çdo vit, ndërkohë që administrata lokale nuk i dha prioritet zgjidhjes së këtyre çështjeve thelbësore. Aktualisht, qyteti drejtohet nga Ermal Dredha, 2023, aktualisht, i cili deri më tani ka dështuar të demonstrojë një plan të qartë për përballjen me këto sfida. Përmbytjet e fundit që shkaktuan dëme masive nxorën në pa dështimin e vazhdueshëm për të ngritur struktura efikase dhe sisteme të kanalizimeve që do të parandalonin përmbytjet. Në drejtimin e Dredhës, Vlora është kthyer në një Veneci të Ballkanit, por jo për shkak të bukurisë së ujrave, por për shkak të dështimeve infrastrukturore. Megjithatë, një element i rëndësishëm që bashkon të gjithë këta kryetarë është mungesa e mbajtjes së përgjegjësisë. Asnjë prej tyre nuk është hetuar apo mbajtur përgjegjës për punën e dobët dhe dështimet në menaxhimin e qytetit. Qyteti i Vlorës, pavarësisht përmbytjeve të vazhdueshme dhe dëmeve ekonomike që kalojnë në miliona euro, mbetet në duart e një administrate që nuk është mbikëqyrur dhe nuk ka përballuar asnjë pasojë ligjore për keq menaxhimin. Për të adresuar këto probleme të thella dhe për të ndaluar këtë cikël të korrupsionit dhe neglizhencës, është thelbësore që zyrtarët lokal të përballen me drejtësinë dhe të mbahen përgjegjës për dështimet e tyre të vazhdueshme. Pse nuk mbahen përgjegjës? Një nga pyetjet më të forta që qarkullon mes qytetarëve të Vlorës është pse asnjëri nga kryetarët e bashkisë nuk është mbajtur kurrë përgjegjës për dështimet e tyre sistematike. Për vite me radhë, korrupsioni, neglizhenca dhe papërgjegjshmëria kanë qenë faktorët kryesorë që kanë ndikuar drejtpërdrejt në ngjecjen e zhvillimit të qytetit dhe në përkeqësimin e kushteve të jetesës për banorët. Mungesa e një sistemi të qartë dhe efektiv për të mbajtur llogari zyrtarët që kanë pasur në dorë menaxhimin e Vlorës ka krijuar një klimë mosndëshkueshmërie, ku qytetarët ndihen të lënë pas dore. Ndërsa qeverisja lokale dhe qendrore vazhdojnë të operojnë pa ndonjë formë të ndëshkimit për gabimet apo shpërdorimin e detyrës. Drejtësia dhe transparenca janë kërkesa legjitime të qytetarëve, por deri më tani asnjë mekanizëm i qartë nuk është vënë në funksion për të mbajtur përgjegjës ata që kanë qenë në krye të bashkisë për dështimet e vazhdueshme. Ish kryetarët, të cilët kanë qenë në pushtet për periudha të gjata, nuk janë ndjekur penalisht apo hetuar për mënyrën se si janë menaxhuar fondet publike apo për neglizhencën e tyre në zgjidhjen e problemeve të përmbytjeve dhe infrastrukturës së qytetit. Në një qytet ku përmbytjet e vazhdueshme kanë dëmtuar qindra banesa dhe biznese. Fakti që asnjë zyrtar nuk është ndjekur penalisht për keqmenaxhimin e situatës tregon për një mungesë të thellë të llogaridhënisë dhe për një kulturë të rënjosur të mosndëshkueshmërisë. Ndëshkimi i atyre që kanë shpërdoruar pushtetin është thelbësor për të ndaluar ciklin e korrupsionit dhe paftësisë që ka mbërthyer jo vetëm Vlorën, por edhe shumë qytete të tjera në Shqipëri.
përtej gabimeve teknike në menaxhimin e qytetit, dështimi për të zhvilluar infrastrukturën e nevojshme dhe për të mbrojtur qytetarët nga përmbytjet është më shumë se një neglizhencë administrative, është një krim moral dhe social ndaj qytetarëve. Qytetarët kanë humbur shtëpi, pasuri dhe kursime për shkak të dështimeve të qeverisjes vendore, dhe kjo nuk është thjesht një çështje përmirësimi të politikave publike, por një çështje drejtësie. Mungesa e hetimeve dhe e ndëshkimeve për ish kryetarët e bashkisë dhe për të gjithë ata që kanë shpërdoruar detyrën dërgon një mesazh të rrezikshëm: zyrtarët publik janë të paprekshëm, pavarësisht dëmit të madh që mund të shkaktojnë. Nëse ky status qo vazhdon, besimi i qytetarëve tek institucionet do të dobësohet edhe më tej, ndërsa problemet e njëpasnjëshme të qytetit do të mbeten të pasgjidhura. Vetëm përmes hetimeve të thelluara dhe ndëshkimeve të ashpra për ata që kanë shpërdoruar pushtetin dhe kanë neglizhuar detyrimet e tyre ndaj qytetit, mund të ndalet zinxhiri i dështimit dhe korrupsionit që ka kapluar administratën e Vlorës. Drejtësia nuk duhet të jetë më një luks i largët, por një domosdoshmëri urgjente për të rikthyer besimin e qytetarëve dhe për të ndalur degradimin e mëtejshëm të qytetit. Vetëm përmes ndëshkimit të atyre që kanë shpërdoruar detyrën dhe kanë dëmtuar interesat e qytetarëve, mund të shpresohet për një të ardhme më të mirë dhe një qeverisje më transparente e të përgjegjshme. Banorët e Vlorës nuk duhet të vazhdojnë të mbajnë mbi supe barrën e dështimeve të administratës së tyre. Ka ardhur koha për një ndryshim rënjësor që kërkon veprime të menjëhershme për përmirësimin e infrastrukturës dhe për të vendosur përballë përgjegjësisë ata që kanë shpërfillur detyrat e tyre. Pa vënien e përgjegjësve përballë drejtësisë, qyteti do të mbetet peng i së shkuarës dhe përmbytjet e ardhshme do të jenë vetëm kampana paralajmëruese se drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar, për të cituar Martin Luther King. Zgjidhja nuk pret më.